Kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, gjatë mbledhjes së sotme të qeverisë, ka thënë se ka paralajmërime për destabilizim në shënimin e Vidovdanit, festë kjo fetare e cila tradicionalisht organizohet nga serbët më 28 qershor në Gazimestan. Kurti tha se ndonëse kjo ditë ka karakter fetar, ajo fatkeqësisht është keqpërdorur nga autoritetet e Beogradit për të përcjellë retorika politike nxitëse dhe kërcënuese ndaj sigurisë publike në Kosovë. Në lidhje me këtë paralajmërim të Kurtit dhe me mundësinë e destabilizimit të situatës në një bashkëbisedim me Bota Sot ka folur eksperti i gjeopolitikës Lutfi Bilali. Së pari, ai duke analizuar politikën serbe nuk përjashtoi mundësinë e provokimeve gjatë shënimit të Vidovdanit. Mirëpo, vlerëson se institucionet e sigurisë së vendit kanë informacione për inskenimet e incidenteve të mundshme nga Beogradi. Sigurisht që mund dhe do të ketë provokime të pjesëmarrësve serbë në festimin e një lufte të humbur në betejën e Kosovës, rasti unikal që humbja të festohet, loja e politikës serbe për të provokuar me këtë datë festimi i humbjes 28 qershor 1389, nuk është risi dhe hera e parë. Institucionet e Kosovës në veçanti ato të sigurisë kanë dhe duhet të kenë informacione për inskenim të incidenteve nga ana e strukturave shtetërore në Beograd. Po ashtu, Bilali përmendi edhe disa skenarë që mund të ketë përgatitur shteti serb në mënyrë që të destabilizojë situatën dhe më pas të tentojë të paraqitet si viktimë në sytë e ndërkombëtarëve. Sigurisht që Serbia është e interesuar dhe ka plane për të destabilizuar përbrenda Kosovën, në radhë të parë që të paraqitet si viktimë dhe më pas këtë ta paraqesë de facto e ndërkombëtare si rrezikim i ekzistencës së pakicave serbe në Kosovë. A do të ketë tentativë për ndonjë kamuflim dhe aktivitet me akte dhune, nuk mund të përjashtohet kjo mundësi, por skenari serb mund të jetë shumë dimensional, nga provokimet me veshje dhe ikonografi nacionaliste dhe fetare, deri te ndonjë inskenim dhune, provokim dhe kundër-reagim ndaj forcave të rendit që normal do të jenë të obliguara për të vepruar konform ligjit të shtetit të Republikës së Kosovës. A do të kemi skenar për akte dhune në pjesën lindore në regjionin e Anamoravës apo Graçanicës, Kosovën qendrore apo në Shtërpcë dhe në veçanti në veriun e Kosovës nuk mund të thuhet me saktësi, por nuk përjashtohet mundësia që skenarët që mund të ketë përgatitur Serbia për destabilizim mund të aktivizohen, shpjegoi ai. Krahas kësaj, eksperti shprehu besimin tek institucionet e Kosovës, megjithatë kërkoi të jemi syhapur dhe të gatshëm ndaj sfidave me Serbinë, jo vetëm nesër, por edhe në të ardhmen. Besoj se institucionet tona të sigurisë kanë informacione, por edhe potencial që të neutralizojnë çdo skenar të qarqeve destabilizuese që vijnë nga Serbia. Me rëndësi është që Kosova të neutralizojë edhe luftën propagandistike që Serbia po bën, jo vetëm me këtë datë mitike, por edhe me gjithë aspektet e të kaluarës sonë historike, kulturore dhe politike, për të gjitha sfidat me Serbinë, duhet të jemi syçelë dhe të gatshëm, jo vetëm nesër, por edhe në ditët në vijim, përmbylli Lutfi Bilali për Bota Sot.